Sa vora një sa të lidh. Meri gjinim i mëngjes. Mirë mëngjes. Sa të kërë. Javë të mbarë, javë të mbarë. O yll, o yll, si je si yll i rënë nga qëllë. Gjërë të sigurt që ti do flasësh për muaj, po kolegu është gdhirë me humor sot. Gjithmonë, në? E bëri kështu zakon tani. Po kreativitetin nuk e ka të gabuar. E bëri rrugë të pjesën e kreativitetit, por mos të haroju në ato që kam bërë të zënë, javë të mbarë, javë të bukur. Pse këtë efekt kam dhe ty të shpërqëndrojmë më duket? Shpërqëndrojmë nga zhurmat në përgjithësi, sa të bëju në shkretet? Jo, po këtë punë kam e dashur me përprezentuar. Pavarësi se fokusin mire kam akoma. Përprezentuar pa guhe mërë. Të dy më shtonë një jetën. Sa që? Realisht, realisht, të funksionin dhe këtë i bëni dhe publikut. Një peshk dhe një gafore. Seriosisht, si është peshku dhe gafore në raport sërë? Shumirjan, të njëtës natyra, luen me ritme të ndryshme, kanë atë shprejen e të vetëvetes në tonacionet të ndryshme, sepse gaforja është më prezent, është më imponus se sa ne, po dhe ne e gjemë formën tonë, shumë me tonacionet të ullëta që të imponohemi, kur duam ne. Ndërsa ju e keni kështë mënyrë jetese të të qenurit në qëndër të vëmëndjes. Ta kemi rëndësishëm ky, sepse flasim për gjithë tetorin. Të flasim për tetorin, se harxova energjinë duke sjaruar raportin e neve të dyve, që në fakt është rëndësishëm për publikun. Nuk harxove shumë. Vlen? Po, e kam për zemër, kështu që pse jo. Mirë. Shkojmë tek shenjat, pra, nisim me njërë, qëfar do ndodhë më të? Javën dhe muajin e nisim me ndjesin e ditës së sotme që unë fola e preka pak në mesin e javës që kaloi për arsye të hyrjes së fortë që ka ndikim të drejtë për drejtë edhe sot edhe nesër të Marsit në hyrje pozitive me Saturnin. Pra çfarë kemi të rëndësishme, por nisja e muajit me Saturnin do të thotë që prioriteti muajit ose diskutimet publike, ju ka që individuale, por janë më masive, më në round botëror, më në round të përgjithshme, apo të me tonacione pak disip që mund të nashqetsojnë, janë çështje që i përkasin fizikut që do të flitet fuqishëm nga të gjitha ekranet pavarësisht komësis apo përkatësis. Gjëja e dytë e këti muajt është tipike e muajtëtor, në fakt është që duke qënë që dielli është e peshore, është muaj zyrtari peshores, në hyrje të drejt për drejt me mërkurin, kemi duke menduar që kemi në datën 2, do më thëmë pas nesër, kemi një hëndëre potet peshoria në eklips të djelit, pra do të flitet për sëri për një eklips. Folëm në fundin e shtatori për eklipsin, gjysëm eklipsin në norë, pa farsi se u trasmetua si kur ishte eklipsi që do bënde namin, po ishte një mini eklips, edhe kjo është një eklips djelor që do të gjohet shumë, por nuk është tamam eklipsi djelit, sepse duket si kur është në aureolën e djelit, jo tamam në gradet e yllit të dritës që që e djel. Pra, nuk është tamam i djel, është në aureol, por do të ndër, do të flitet dhe do të diskutohet, shumë fuqishëm, gjitha ndej në rjetet që ju ndishni për eklipsin djelor. Gjithsesi, pra kemi një eklips djelor së bashkë me Mërkurin, së bashkë me hënën e re në datën 2, në një hyrje shumë të fort dhe pozitive me Venusin të ka krepat, gjithë që bënë. Detyrimi kryesore, se gjithë e parë kryesore ki do të nëzjeri kjo hënë e re, është ekuilibrat në raportet njërzore. Gjëja dy që do të nëzjeri, duke qënë që hynë në lojë Saturni me Marsin, në këtë hyrje në fort, janë qështje që përkasin fizikut, qështje që përkasin shkresave, qështje që përkasin duke qënë që Marsi është gaforia dhe në dytë nëndorit, qështjet e fëmive do vazhdojnë që t'jenë prioritet. Do të diskutohet dhe dëgjohet fuqishëm qështje që përkasin arsimit, po jo vetu në vëndin tonë. Pra qështjet pedagogjisë, arsimore, në të gjithë botën do t'jenë tematik që do diskutohen gjatë në fakt, edhe kjo në vëndet të ndryshme, jo në vëndin tonë detyrimisht. Por janë tematika që do të diskutohen. Qështja tjetër që ngellet tjetë prioritet, janë qështjet politike që do t'jenë në një form apo në një mënyrë tjetër, nuk di se si të t'ja u shpjegoj, por është duket sikur edhe çështja arsimore dhe çështja që ka të bëjë me fizikun apo me këto gjërat e ndryshme që do diskutohen nëpër botë për të marrë ku, për të rregulluar kushtet sanitare apo higjienike apo ato rregulla që do vendosen, për mënyrën se si do të trajtohet edhe çështja e ekonomisë, po dhe çështja e luftës duket sikur janë të gjitha politika në shërbim të ndryshimit. Pra, çdo gjë nga këto më shumë do të jetë politik se sa fakt apo ngjarje. Në kuadër të veprimeve apo të politikave pak më të konkretizuara, do të kemi rreth hënës së plotë, sepse kemi në datën 17 një hënë plot tek dashi, pra lëvizja qendrore e hënës,
këtë muaj është në boshtin peshore, dash, do të diskutohet fuqishëm, për... Pra, ka shumë gjasa që vëndet që janë të forta ekonomike, ose këta gështata, apo gëteta, sa janë vendosur të anise se di, duke se kur do të mblidhen, do të diskutojnë për të ndimuar ata që janë më pak të dobët ekonomikisht, dhe do bëjnë disa veprime. Kjo do të sjellin në sipërfaqe dhe në plan të parë tematika që i përkasin ekonomisë. Riorganizimi i çështjeve të ekonomisë nga ky muaj do të jetë prioritet, por që do të vazhdoj gjatë, sepse jemi në të fazën tranzicionale të shumë nga drejtimeve të jetës tonë, por që kur e dëgjon nga horoskopi duket sikur është në një gjë që apo boça do ndodhi. Ndërkohë që jo, është një tranzicion smooth, shumë i butë, do të zgjasë gjatë. Kemi kthimin e Jupiterit në të kundërt në datën 9 të tetorit, i cili do të vazhdojë deri në pranverën e vitit që vjen, që do të vijë një moment që do të kemi katërkëndësh, pra do fillojnë njerëzit të ndihen pak më gjallë. Njerëzit, jo vetëm në vendin tonë, por edhe nëpër vendet e botës, sepse duke qenë që është në loj, si Saturni, si Plutoni, do të fillojnë të kenë zhurma, ose protesta, ose zhurma të forta, ose reagime të forta, dhe kjo është një shije që ka munguar disi nga veshëtan, të paktën që nga fundi i janarit të 2024-s. Pra që do të thotë është një muaj që do të ketë informacione dhe lajme që do të na japin shije të transformimit, mos të haroj që kemi të bëjmë edhe me futin e loj të Plutoni, që në një mënyrë apo në mënyrë tjetër, ato kur kemi folur për transformimet e kohës, kemi folur edhe për evolime në lidhje me evolime të fortë të mjekësisë në lidhje me çështjet e shëndetit. Edhe ky muaj do të nxjerrë informacione. Disi e kemi marrë një shije se çfarë presim për vaksinat në kundër sëmundjeve të vështira, por edhe këtë muaj do të diskutohen fuqishëm. Edhe njëherë, Marsi do të vazhdojë tek Aforia, çështjet prioritet të familjes ngelen dhe japin zgjidhje. Çështje zyra, çështje fëmijësh zgjidhet, çështje shkolle, çështje dokumenta vendoset dhe shtrohet me baza të sigurt, çështjet e fizikut vazhdojnë të ngelen prioritet dhe çështjet e politikës që do të prekin disa nga drejtimet tona që në fakt do të duhet të gjejnë gjithë secili në organizimin e ekonomisë së vogël dhe xhepit të tyre. Konkretisht për shenjën e Dashit. Duke qenë që është protagonist në këtë boshë tonor peshore, Dash dhe hënën e plot e kemi te Dashi, nuk ka asesi të mos përfshihet dhe një pjesë e mirë, sidomos të lindurit në ditët e fundit të 10 ditëve të parë dhe ditët e para të 10 ditëve të dytë, pra fundin e marsit, fillimin e aprillit, do të duhet të merren nga dita e sotme, ta përforcojnë dhe këtë deri në datën 7-8 të zgjidhin dhe të merren me çështjet e profesionit, sepse më pas do të jetë shumë e vështirë që të japin drejtimin që presin apo që duan të çojnë gjërat dhe mund të ketë prezent faktorin e papritur që të ndryshojë shumë territorin profesional. Pra faktori i ndryshimit do të jetë shumë prezent dhe shumë vështirë për t'i vënë stop ndryshimeve që do të vinë, nëse nuk e marrin në dorë kontrollin gjinisur nga dita e sotme deri në datën 7-8 të muajit tetor. Kthimi i Jupiterit në të kundërt tek binjakët do të bëjë të mundur që të paktën me çështjet ekonomisë, këmbimet jenë pak më të thjeshta ose më të lehta, sidomos data 4 me 8 e muajit tetor, por njëkohësisht edhe fundi i muajit ku Venusi do të kalojë tek shigjetarët rreth datës 25 të muajit tetor, gjë që do të bëjë që këmbimet ekonomike të jenë në një pikë më të mirë dhe më pozitiv në krahasim me se çfarë mund të marrin në kontroll pjesën e profesionit të tyre. Ritmi do të jetë shumë i përshpejtuar sesa ritmi i shtatorit.